Gjykata e Tiranës miratoi sot masat e arrestit shtëpiak për një mjek dhe një farmacisi dhe detyrim paraqitje për 5 dyshuar të tjerë, zëvendës drejtoresha Brikena Qeriazi e qendrës spitalore universitare Nën Tereza, një mjeke, një koordinator, një ish specialiste e qendrës së aktualisht jashtë vendit dhe administratori një klinike private. Ata u paraqitën sot para gjykatës për masat e arrestit, ku mësohet se nuk i kanë pranuar akuzat para gjyqtarëve. Unë jam doktoresha Alketa Pere dhe kur në jetën time nuk e kam bërë që pacienti të shkojë në spital privat. Pacienti me kancer duhet të trajtohet në spitalin onkologjik. Duhet të jetojnë gjitha spitalet private për aktivitetin që kryen. I e falenderoj dhe prokurorin për punën që ka bërë. Duhet një ndryshim rrënjësor në onkologji. Hetuesi dyshojnë se ky grup personash përfitonin para për një skemë abuzimi me pacientët e onkologjikut, të cilët i transferonin nga spitali shtetëror në klinika private përmes pengesave artificiale në qendrën spitalore shtetërore. Ministrja e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Albana Kociu e cilsoi ngjarjen si një abuzim të rënd me detyrën e një grupi mjekësh, farmacistës dhe personel tjetër, të cilët siç tha ajo kanë luajtur me jetën e të sëmurëve duke kapërzyer çdo normë njerëzore dhe profesionale. Është një akt e një sjellje që ka vetëm një përgjigje, ndëshkimin ligjor, ndëshkimin administrativ, por edhe moral. Çdo njëri nga ata burra e gra për të cilët Ministria e Shëndetësisë ka nisur hetim administrativ krahas hetimit që ka filluar prokuroria, do të mbajë mbi shpinë jo vetëm peshën e ligjit, por edhe moralin e turpit. Kjo ishte deklarata e tretë brenda 3 ditëve që ministrja Kociu dënon këtë ngjarje si të paprecedentë dhe neveritshme, duke kërkuar ndëshkimin dhe përjashtimin e autorëve nga sistemi shëndetësor, por ndërsa ministrja propozonte forcimin e ligjit mbi urdhrin e mjekut për të hequr të drejtën e ushtrimit profesionit të gjithë mjekëve që abuzojnë me detyrën, deputetët e opozitës e ndërprerën disa herë duke kërkuar dorëheqjen e saj, duke përsëritur se abuzimet në sistemin shëndetësor nisin nga drejtuesit e lartë të kësaj fushe. Të paktën 3 ministra, ministrja e Shëndetësisë Kociu, ish-ministra e Shëndetësisë Manasiliu, ministri i Drejtësisë Manja, sot nuk duhet ishin të ulur në ato karrike. Ose duhet ishin shkarkuar, ose duhet kishin dhënë dorëheqjen. Sepse e kanë ditur, të gjithë e kanë ditur për skandalin tek onkologjiku. Të gjithë kanë qenë në dieni, kanë refuzuar që të reagojnë. Nga hetimet mbi aferën e onkologjiku, doli po ashtu se prej 3 vjetësh në spitalin shtetëror u instalua, por nuk u shfrytëzua asnjëherë aparatura e radioterapisë, e cila për më tepër u la në kushte të papërshtatshme, duke mos ia ndërtuar një bunker antiradioaktiv, duke u bërë burim kështu rrezikësh ndaj vetë personelit mjekësor, si pasojë rrezatimeve të mundshme. Edhe më herët, prokuroria ka hetuar raste kur pas sekuestrimit të barnave nëpër farmaci, doli se një pjesë e tyre ishin për përdorim spitalor në onkologji me synim për të shitur me çmime të konsiderueshme. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.